Shatërvani ndërtuar në parkun Miqësia në Sarandë, pjesë e një projekti prej 7 milion eurosh, nuk ka funksionuar asnjë ditë që nga përfundimi i tij, duke u kthyer në simbol të shpërdorimit dhe indiferencës institucionale. Qytetarët shprehen të zhgënjyer nga mungesa e funksionit të investimit, që në vend të freskisë ka sjellë beton dhe premtime boshe. Kjo ishte pamja e shatërvanit ekzistues, ndërtuar si pjesë e parkut Miqësia në vitin 2005 në zemër të Sarandës. Një projekt i ri me zhvillues FSHZH që nisi në vitin 2023 dhe përfundoi në muajt e parë të vitit të kaluar, e shkuli atë duke e zëvendësuar me një teknologji të re. Ky zëvendësim u promovua si përmirësim urban e turistik, pjesë e projektit me vlerë totale gati 7 milion euro. U bën disa muaj që punimet kanë përfunduar, por qytetarët sarandiot nuk kanë parë një ditë të vetme që ky shatërvan të vihet në punë. Ndonjëherë në të rrallë qëllon të ndizen spote ndriçuese që i japin dritë projektit, por uji nuk është parë në asnjë moment të vetëm që të hidhet përpjetë e të shpërndajë sado pak freski, megjithëse vapa po shtrëngon. Qytetarët që ulen në bordurat e gurta të murit rrethues shprehen se janë të zhgënjyer nga çfarë prisnin nga investimi që e la fare pa shatërvan Sarandën. Kur i prishin ca gjëra që neve kalonin mirë, gëzohemi duke menduar se do bëjnë më të mira. Kur shikojnë këto që bëjnë, thonë pse e prishën? Çfarë që e prishën? Po mirë e kishin. I shikojmë mirë në vit që vijnë, i shikojmë gjërat anapolli. Ne vinim të lagë një gjë, e ujë me ngjyra, gëzonin kalamaj, të bën. Herë prishën se çfarë kanë bërë aty në det. Po tani të heqish ujin e të vësh betonin. Ai nuk funksionon, po po të funksionojë do të shohim. Po kur ta shohim, kur të funksionojë. Re është e mirë, po duhet të funksionojë. Do të Shatërvan pa ujë, s'do më duket, ja. Po të kish ujë, do qe diçka më e mire, do afronte edhe më tepër njerëz. Shatërvani i vjetër që ka qenë këtu, për mendimin tim, ka qenë një gjë e mirë për Sarandën. Për arsye se i jep një klimë Sarandës, i jep edhe një bukuri të rrallë, ne vetë nuk dinim të mbanim. Tani për sa i përket kësaj që u bë tani, mua them drejtën, nuk më pëlqen. Larg nga betonet, larg nga pllakat, larg nga cimentot. E duket thjesht një pllak, pllak cimento, duket nuk duket, nuk ke shenjë të shatërvanëve. Edhe unë nga vetë fjala shatërvan nuk kuptoj shatërvan ku ka shatërvan, nuk ka shatërvan. Kurse atë që betonë. Edhe qytetarët kemi një shatërvan të rregullt, të freskohet vendi qyteti, edhe njerëzit rrinë afër shatërvanëve, ndjejnë një freski, ndjejnë një tamam behar, që thonë atë. Nuk funksionon pra, kështu e ban që e ban ta kishin ba deri në fund. Një foto të shatërvani, se s'kam bërë foto, e se habit që po shikoj ku është, e se. Atë u habita kur erdha, thashë, po shatërvani, se kam me foto, prandaj, bëra kur i bëra, vjeta për vjetë. Po s'ka ujë, pra. Shatërvan pa ujë nuk e shumë i bukur ishte. S'e kuptojmë pse nuk e bëjnë, po s'ka ujë. Pra. I mungon uji, edhe s'ka shatërvan. Ke bukuri po duke shpëtyr po ta këto. Ke bukuria që ke e mrekullueshëm. Nuk i riparoni dot impiantet. Ke aq i bukur me kohë, me lule, me punë, me halle. Ishta, një shesh atje e thu. Sa thu se s'ka ujë? Po do i ujë do hedhë ai. Do atëherë do bllokohet tubët, do bllokohet para. Kur ta gjejmë, ne s'kemi në shtëpi, jo këtu. Në vend të freskisë dhe të ujit të shatërvanit, u ban të mbahen edhe takime elektorale me premtime uji. Tani para diteve shihen të lëvizin patinat mbi sipërfaqen e pllakave të shtrenjta që shkëlqejnë. Pas diteve shihen grupe fëmijësh që organizohen dhe mbi sipërfaqen e shatërvanit të shtrenjtë luajnë futboll me porta hungareze. Dhe disa nga pllakat kanë nisur të coptohen. Para syve të të gjithëve, përfshirë edhe investitorët dhe administratorin që është bashkia e qytetit, çdo ditë shihet që simboli i freskisë si një parku publik të jetë simboli i shpërdorimit të miliona eurove. Ka disa muaj, pas përfundimit të investimit që ky shatërvan inekzistent të tregohet me gisht si simbol i indiferencës dhe korrupsionit.